sikur të mos mjaftonin temperaturat e larta të ditëve të gushtit dhe herë edhe mungesa ujit të pijshëm, banorëve të rrugës Prokop Mima, pranë kompleksit Dinamo, ju është shtuar edhe një tjetër problem. Prej afro një jave, ujërat e zeza nuk qarkullojmë në tubacionet e tyre, por kanë dalë hapur mbi asfalt, si shikohet edhe nga këto pamje. Era e keqe që shkaktojnë ato kanë sjellë jo pak shqetësime për banorët e zonës që jetojnë në zonën mes kompleksit Dinamo dhe komunës së Parisit. Lagje kjo e mbi populluar. Veçerës, si pasojë temperaturave të larta, banorët, përkryesisht fëmijët, rrezikohen edhe nga epidemitë. Megjithëse situata është e tillë, për një javë edhe ujërat e zeza gëlojnë mbi rrugën kryesore ku kalojnë qindra makina e njerëz. Asnjë mas nuk është marrë nga bashkia e kryeqytetit, e cila ka për detyrë të ndërhyjë.